Me katër derra para, del foto e pa publikuar e Enver Hoxhës. Së fundmi është publikuar një foto e Enver Hoxhës me një përri dhe ti dhe djalin të kësa pozon para katër derrave të egrë të kapur në gjuhet më parë. Foto e është publikuar nga Kastrio Dervishi me komentin. Zakonisht ambitalistët protestojnë ku shojnë foto gjuhet me kafsh. E kanë si reagim të natyrshëm për mbrojtjen e natyrës. Ja një foto e vitit 1982 që fletë shumë. Janë tre breza të një dere. Enver Hoxha, Ibiri dhe Nipatë. Për para, janë katër dera të egrë. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në Youtube, jeto shëndetëshëm.